arsye me shoh këtë qeveri e mos me votu për shembull këtë qeveri e cila kur më shumë nuk i ka njek, nuk i ka dënu në të në mënyrat e mënyrshme, nuk i ka etiketu që s'di mo ako gazetor se njerë që së dol pasha i koq e ka pëq të sërve Facebook mo, nuk di kush është mo. Dhe me honë qaq fellu shku so që Albin Kurti jep të shmi me tre të kës për festival kangës. Për festival. Kure ka bashkën thotë që ja Fatmir Lima, Aramo Sharadini, shmimin për një festival të të kësë. Qa pas ka Albini? Mi jetë shmimet në festival. Bësi që e ka që pak si në rrë. Dhe me thonë, unë e mene që ka shumë arsye. Unë e mene që zëti Krofi se ju për mene shumë se rëzër situatën. Ky ka qef me marrë një punë që kanë marrë të atyrë diasporë. Kush, Krofi? Po, më qinë dikon. Edhe kjo thëtë që këta në mirë, këta asi, këta ka asi, se më një mëtë që e thyrë njësër Albini. Por zotin, hajde edhe ti për Parisit, jep edhe ti si këraj me lëptër moshnë që ju konë. Leva, mundësh të shumë e shtë të qëtëri, ose a ki pasinë që ju konë, ose... Nuk mund të kërë, nështë të ka posë ose e kërë. Po, ose kërvolla, ose tjerë që e nërë për diaspore, ose aju shtore në rëveqisaj, që i ke mas dy vjetëve se ti të pëse u rikë, se ajarë dhe animunjeve, i ke se abojt i lukëve as dy vjetë. Edhe nështëta se ti kroki ko qëmë në honë, që pëse ka një akupi është i korruptum, se nështëta i vinë edhe këti nështëta dhe 5.000 euro, që që kanë vijë aty në diasporës ma herë? E këna e përbalim rëmë, do. Njëjtë është të tonë, dhe bëhonë, unë e është që shtu si të tonë, edhe ka njërë që lesë të tonë, të kitë drejtë me lishtë, po mu se në mashtrën e së një këmë po që a bojnë e që a lypën e që shtu. A dhe reagimin e krokit. Valon, valon, vështë se kërë, se shiko, unë e vërësoj, realisht me tonë edhe e vërësoj batë anën, atë vetin tonë që e kipë si me umorë, si me sarkazë, me bërë analiza, me akuzume e është. Po, edhe një ditë kështë e marë me përvoj kështu jo, kështë të temi fjallit për vetin tekë, si me kështë të thonë që këj kravi për vetin Parisi, këj kështu. E shë përthuti që unë e përkraj, unë e ka përkraj në ndryshimin politikë me ide që me marë një posë të zekë. Edhe ti plët njërë se marën këto që e thuti si diçka të pjërqin, dhe bile ka pas debila publikisht që kanë marrë fotografinë, me të kanë jakupi dhe i kanë qitë dyat bashkë në Facebook të thonë që edhe kjo e mërë si kanë jakupi. Shikomen! Kra, halo aki, krishën e qëllë të ki kështu, ta mangë kështu, si dashtur latet, dhe me ona e për 3.000 është da, adit? Ani që, në akonë, me përën një akonë gledë. Deri sot balon edhe birë. Ja, nësë mojnë, s'kom lesh si kur kropi. Deri sot balon, as birat, as kafe që i kompime, njerës shtetit nuk i kanë paguat ta, po një më kujdo ku parë. Një, krak. Kështu që, mëse që si me... Zuti kroki, vizë shki që një mizje si për pare vroma e kipat. Halos me dija për të kompjena i tyja tjetër. Që unë e po për rapoj për masënëre. Edhe Sinbes me tregu valon, publikisht po tregoj Sinbes, postin ambasadorit në Paris, e kam refuzu për atrimitër. Postin ambasadorit? Që publikisht, postin ambasadorit Paris. Po ma mirë të kërështë atje, e ke po që folëse. Që të i ka njën hak roket, a? Kjo maj mirë është taj tjetëri. Që që... A mo që e ka refuzu kë... Ani, që veri, Ani, që e këmë refuzu, pare... A kina e dëshmi, se... Po, na e mele ko. Po, që shë lajnë... Na e mele për të... Okej, se shumë... Se që këtë e lajnë, po... Jo, nuk po... Për që jemi lajnë që tregoj që shë. Po, puna shtu. Nuk jam unë nga ata që i vratoj, se ka marrë tu praj në 16 viteve, dhe ka marrë me 350 euro në qëtë, jam ndërtu vetë, jam marru vetë. Për që atë arsujë të ashtë shlirë. Palla nga vim rratë onë Kosovë të menet, njëna, me një mu venin. Se bol ki këndrykua njëna. Okej. Ma se e ka nëlejt të vini këtu, ha? Jo, vesh tash, ti qesim pikat në vini. Apo kuptonit?
Ama çiga me... Në pranove, varem ku bëjdo thuj kroke, da kroke të si... Jo se është me s'ko kuptim lëm i ndërhyshëm, se është me skaj. S'ko, e vërtet, se nuk është ka... Qashtë, është si ma para barte dhe i bjerë mja u fjollin, në që ta... Në zirë... Ama një email, se të kroke që ta kanë ofru ambasador Lëkën, Paris, dhe është me nga kalzu, kur të kanë shkru. Me telefoni shkoj. Ani banat njerës kia të Prishtin, këtë njerës të Prishtin. Ti e publikon se të the se o në këtë njerës Prishtin, pa ta s'kan qosit të tim pares. Ta s'lofet konfa va. Se do mese tash më shpirë të kemi edhe këto. Në kaj publikisht, se m'kan lo disa, si ku valoni që e merë shu e lirin, me thonë, edhe kraki fetështu se kjo dënë me marë pare, si ku nuk kanë njerës. Jo me marë pare, me marë pozit. Nuk jënë krejt njerës njej. Po që gjithë patru dhe hu miliardera orë që të nga ka lodhë dhe është me bu prezident djovdit me hikë. Legitimi e në komunej për se cilin që me pas pretendime proper me... Okej, me zërë se kemi gëtë gjithë pa mundur kështu pra... Pa da, jo, s'ko kuptim, amë da e rënojë. Nësej se shihem shpejt në Prishtin, ndoshtë adhe me të njëtin panel. Diskutojmë ato që s'më i të mësonde. Të farëndaj shumë në zërë. Ja, dhëtë në zërë kraku, po pas koku të është në Prishtin. Vjenë këtu në panel, kemë shplët me... Përqësime ndime, nuk kena nevoj me hi me Skype i Parisi. Ama interesantë është që kena të përshamë, vjenjire në pushime... Eki që të dytin qëtetarë në shesh, që thotë ata për para kanë vjedh, kjo për qënë Kosovën për para. Ama interesantë të që... Argumin të kërësorë është i doktoraturës e Parisit. Me qëtë njëve. Ojo argumentet, mi mshelë sytë edhe mi ngutu folë, ty e ki një... Votus ordiner të vetëvendosjes militant të flakt, i cili flet qështu. Njëtë mund të bërgohë dhe juve akuzën e një... U kamë të cide mirë, dhe unë të bëjë që të s'ko lidhje, s'ko lidhje. Po të mësë delicit të një pranin e krokit të tash... Nëse vjen bëj Parisit edhe thu ata për para korupcioni masiv, edhe kur folin për korupcionin tam, tha ajo është mendimi jëtë për korupcionin në shatë. Nëse je intelektual, i angazhum, të bëmë përshtypje se cili korupcion, edhe i vogli edhe i modhi. Nuk mundet ajt kalumve me qenë fakt, ky i tashëm me qenë mendim i joni i personal. Tash vore që për cifa pozicioni i, tash e roni ju këmë dëgjuar juve të full të majt pozicionit ndryshme varsisht për i pozicionit që i vajko. Se cili e ka pozicionin e vetë, e mbron, e thëm, Pajtona Leon, vishë më pribaj ftesë shikuzve, se së këmë punë nuk i. Sonte a ishte ma i hendikipum. Nuk i preferoj, e që s'mun është me bo replikë, nuk më është me bo replikë, a i do të me folë ma shumë gjithmonë. Si janë kritikat e ju i propozitëm, po pëse kini që... Mlea, po... Mlea... Hajtë më zbobi, për të masë në janë. Ma thuni një periudhë po bre... Po dhe ju e në opozitë. Po bre, gaj... E bënëm dalimin, për të krypë. Fytilizë e shumë e një, për të krypë. Po, s'ka me valurë... Hajtë të krypë na mësë prej 2004, se këne që partit opozitare në opozit kanë vepru në daras, nuk kanë koordinu, ma thuj një. Gjitha? Gjitha kanë bashkëpunu. Ja, vesh një herë kanë du. Vesh një herë kanë du. Vesh pak, vesh pak. Vesh një herë kanë du. Ka dhe kalë zërën tyje. A? PDK. Qëta është LDK PDK? Si bashkëpunim? Po, se LDK ja ka bashkëpunu në opozit me vetë vendurë. Po, që kanë të thonu? Ale, mi, që e s'po përzina. Ma thuj një periud pohore kur opozit, pushtiri, dile këtë pushtet kanë bashkëpunu, ka që arrogant, ka që arrogant, ka që i përshëshëm, më përbal me se cilin veç e veç. Ata janojnë forë njëmë. U bu morshe, 300.000 vetë dëllë, nuk dulë gjysë opozitës në shtetë. Jo, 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 kom. Ju po akuzoni që s'ka pas bashkëpunim? S'ka pas. Jo s'ka pas bashkëpunim. Na në panë sy, su në kimi qelë, ka dalë. Prej opozitës. Jo be LDK-së vetëvendosës, me shikimu mashin vesh kryetarët e grupëve parlamentare, kur gjë nuk veshin pa ullë me bisedu ata pas në vete. Po që s'ko bashkëpunim edhe tashtë opozitës parlamentare? Jo, nuk ka. Nuk më rrinë një seancë më marrë vesh me thirë. Qërë, nëse e konsideron bashkëpunim që kur thirë e seancëa, se cili fletë në, le themi, në njëta tema që hapën, ato e gjishka tjetër, kur i ke pa të ullë, të bisedu, duke u koordinu, me thirë një seancë për bashkët parlamentare, qërë, kjo është paka shumë së kur... Këta e kanë maru vlonin, ata së fullin e me vinë. Nëse më lejon me marrë një analogji, që mësojmë në klasë të pa shkollës filore, me shkopi, një nga një makolajthen, kur banë bashkë
është më vështirë me thënë. Unë mendoj që ka mungu koordinimi i partive opozitare dhe jam shumë i sigurt se do të ishte më e suksesshëm.